Shoqata eksportuesve të bimeve medicinale kërkojnë rishikimin e skemës dhe formës së shpërndarjes së subvencioneve. Në deklaratën për media, theksohet se kalimi i fondeve në mënyrë të drejtë për drejtë, fermeri do të jetë shtys për të angazhuar më shumë persona në këtë fushë. Mbështetja konkrete çdo fermer që prodhon, prodhimet e tyra i dërzon me faturë fiskale të mbështetet direkt nga shteti pa kaluar nëpërmes kooperativave dhe bashkimit bujqësor, pa kaluar nëpërmes firmave përpunuese, por të shkojnë në llogarinë e tij mbështetja aq sa të ketë mundësi shteti, 6%, 10%, 20% siç e ka rajoni. Pas fasoneve dhe sektori i bimëve medicinale duket se është prekur nga zhvlerësimi i euros. Industria bimëve aromatike mjekësore, që është 100% eksportuese, ka pas një rënje deri në 25% vetëm nga këmbimi i valutës dhe rënja e valutës, ose mund të them me plot gojë që i gjithë fitimi parashikuar është eliminuar. Për të mos thënë, disa kompani janë me minus këtë vit. Mungesa e stafit po kthehet në një problem, ndaj u parashtruan disa kërkesa. Nëse paguhen punëtorët, ata do të rrinë dhe nuk kanë pse të largohen. Largimi i punëtorëve bëhet vetëm se nuk marrin ata që u takon dhe ata që pretendojnë sipas inflacionit dhe rritjes së çmimeve në Shqipëri. Kjo do të mbajë fermerët dhe rininë sot në këtë punë. Sipas tyre, përmbushja e këtyre kërkesave do të shkurtonte emigrimin dhe do të ulte abuzimin e kompanive që sipas tyre